Paga mesatare mujore në ekonominë shqiptare arriti në afro 49.000 lekë vitin e kaluar. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave, paga mesatare u rrit me afërsisht 7% krahasuar me vitin 2016. Rritja e pagës mesatare në ekonomi duket se mbështet përmirësimin e treguesve të tjerë makroekonomik. Vitin e kaluar ekonomia u rrit me rreth 3.8% dhe zgjerimi i prodhimit ka ndikuar pozitivisht edhe te tregu i punës. Sidoqoftë, paga mesatare mujore bruto i referohet vetëm pagesave të formalizuara dhe është llogaritur me të dhënat e deklaruara nga ndërmarrjet ekonomike pranë drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Duke qenë se llogaritë mbështeten në të dhëna administrative, nuk përjashtohet që rritja e pagës mesatare të përfshi brenda edhe efektet e rritjes së formalizimit të pagave. Shumë prej atyre që punonin në të zezë apo deklaronin paga minimale, janë detyruar të bëjnë deklarime të plota apo së paku më afër pagës reale. Kjo duket edhe nga rënja e peshës së të punësuarve me pagë minimale, që për vitin 2017 ra 9.30% të totalit. Duhet pasur gjithashtu parasysh se në Shqipëri vetëm 44% të punësuarve janë të punësuar me pagë. Pjesa më e madhe rezultojnë të vetë punësuar apo si punëtor pa pagesë në biznesin familjar. Vitin e kaluar, raporti mes të punësuarve dhe popullsisë në moshë pune ishte 57.4% me një rritje modeste prej 1.5% krahasuar me një vit më parë. Shkalla e ulët e punësimit, përveç se me pamundësinë për të gjetur punë, lidhet edhe me përqindjen e lartë të popullsisë jo aktive dhe pjesëmarrjen e ulët në tregun e punës, sidomos mes femrave. Sipas Instat, vitin e kaluar shkalla mesatare e papunësisë ishte 13.7%, në rënje nga niveli 15.2% i vitit 2016. Papunësia ra sidomos mes të rinjve, duke zbritur në 25.9% nga 28.9% që ishte një vit më parë.